Ky i bie të jetë fati i parashkruar i Partisë Demokratike, unë druaj që Zoti Basha ende nuk e ka kuptuar. Po, mendoj që ka mundësi dhe besoj që ri nuk ka faj. Zoti Basha na ka këto pamje nuk ka faj. Zoti Basha ka gabuar sepse nuk ka lexuar në vijimsi atë çfarë po ndodhte. Domethënë është thënë tashmë me 10 herë fakti që në momentin kur Zoti Berisha ishte i bindur dinte objektivin, dinte mjetet me të cilin ai do të shkonte dhe do të bënte rrugën e tij. Kemi një trajektore shumë të çuditshme të Bashës, që nga debatet shterp, aseksuale, për nenet të caktuara të statutit, që nga interpretime efemere pa pikë kuptimi, e jepte një nen, e merte neni tjetër, dhe deri tek shmangja çdo moment nga rruga ku po marshonte dhe po duke që po marshonte në formën e një orteku Berisha, edhe njëherë në nënvizoj, jo se është i fort, po sepse kishte rrugën e hapur dhe kishte kundështarin e dobët, dhe sot jemi në një moment ku unë besoj se sërish Zoti Basha nuk ka rritur të kuptoj se çfarë po ndodhë. Unë madje, le ta bëjmë ndoshta edhe si një ushtrim logjik të gjë, mund ju para them që sot, ndoshta mund të ndodhë për para të shtunës, po me siguri më pas do të kemi të tilla, teksin e doreqjes kolektive të shumë personazheve të njohur nga Partia Demokratike, me frazën duke dashur të shmangin përçarjen e Partisë Demokratike, që i përkasin të gjithë grupit të Bashës. Ju shikoni dorëzim të Bashës përballë Berishës? Nuk shikoj dorëzim, unë shikoj që loja ka mbaruar që në momentin kur e kemi rithënë edhe këtë, kur Sali Berisha një lloj si strategët, duke pasur të gjitha rrethanat kundër, duke pasur kundër dhe Shtetet e Bashkuara, pra që është një forcë jashtëzakonisht vendimtare dhe e domosdoshme për Shqipërinë, arriti të mposhë një armik të dobët. Po jo sepse ishte betejë direkte me styre, po sepse Zoti Basha në rolin e kundërshtarit të tij duhet të kishte hikur në prill. Thjesht si humbës. Tani atë çfarë duhet të kishte ndodhur në fund të pranverës së këtij viti, po e shikojmë të ndodhë në muajin e parë të vitit të ri, të këti dimri. Okay. Me gjithë e pas gafat e jashtëzakonshme të doreqe nga kuvendi, gjere fundi që mund të bëj Basha që ja prap doreqe për të shpetuar një diçka. Mund nuk mendoj që ai do largohet nga Partia Demokratike, jo në këto moment, ai mund të largohet ndoshta në fazën e dytë kur ka dalë fitimtar, po jo tani, pse tani ai e di shumë mirë që doreqe e grupit e vetë, jeni nga të rallët gazetar në Tiran. A ishte vetë Diego një herë me doreqe demonstrative. Ju jeni nga të rallët gazetar në Tiran, ndjes, mua nuk më bëhen më shumë se 3 a 4 emrat të tilë, dhe këtë po e them duke i egzagjeruar pak, që kuptuan që pa ndodhur akti doreqes, i djegjes e mandateve, që ky ishte akti që do të rimbante në pushtet Edi Ramën. E konsideruam gabim të madhë, një nga to gabimet fatal që do të kushtoj. Por, bijem dakord për këtë, që ishte një gabim fatal. Por, politikanët, Karlot, undodhë në jetë të silen si virgjereshat. Njëherë undodhë, më pas, qëfar ndodhë? Nuk quhet. Nuk quhet. Apo si, nuk mund të kenë më shumë se një shansë. Nuk mund të kenë më shumë se një shansë. Njëherë hapet parashuta për të zbritur në tokë. Vetëm një herë ga bon parashuta, erë të dytë nuk mund të ketë. Zoti Basha i ndodhi 3 herë. Dhe mua më vjen shumë rënd. Parashuta amerikanë është më e fortë se që mendojmë, Lorenz, për Basha. Shiko, jemi shumë herë më të parashishëm për shtetet. Për shtetet e bashkuar se sa mendonë vërtet. Ku e peqe parashuta ka funksionuar? Zoti Basha ka umbur. Një shansë ka. Po ka umbru gjithë, dheri sot, a i ka pasur, disa, a i po shpreson që do hapin e të rrasë, po dheri sot për plasën e tokë të rherë, ka mbjetuar, mbjetoj se u hodh pra, u hodh në dyshekun e Saliu. E, kjo është e rrë, që do prona mbjetoj pas Ali Berisha. Në 2017-ën pra. Po. Nuk ju a parashuta, me shpëtoj, edhe në 2021, nuk ju a parashuta, po prap ishte sa një kja priti. A i si matë se kam vjetuar, nuk eshe shpëtoj. Tani që ka ikur doktori dhe nuk po japet parashuta, thash, politikanët janë si virgjeresha, një shansë kanë. Oke. Po e keqë përdorën, duhet e hikin.
Shkojmë publicitet dhe rikthehemi sërish për të folur edhe për të tjera zhvillime të ditës së sotme. Pas pak. Rikthehemi sërish në transmetim të Drejtë për Drejtë për të vijuar diskutimin për atë çfarë ndodhi sot në Partinë Demokratike. Ndërkohë do të marrim në një aspekt tjetër se mund të jetë pjesë e zhvillimeve nesër, sepse Basha i shkëlqyer edhe një herë trekëndçit të Bermudeve ku përfshin aty Ramën, Berishën edhe Medlen. Ndjehemi sinkron tjetër dhe më pas më njëherë me të ftuarit.